Si duke një me humorin, ko a mirë është, tani na duhet humori juaj. Po këto ngjarje, zhvillimet, ju kanë dreqin e cikë vëmendje. Po këta e keni dëgjuar këta. Shiko e se e kukur është, shiko. Kjo është artë pare. Prit, prit, da të gjoni të amatë. E të gjua ta? A e të gjua? Eshte bukur. Eshte filmëzuse. Ramiro, Ramiro. Ramiro në 2009. Që gjatë? Waaah! E bën gjithë hartën e Shqipërisë e bëri rozë. Atere, në 2009. Ja arriti tani, në 2019. Magji pare, është magji. E bëri rozë gjithë hartën. Në mi ta qikoni e rozë, rozë e bëri. Prit, prit një sekundë. Nese vare, se zdojnë të meri me natër. E? Më përqenë, më përqenë! Gjo. Ja e prit një sekundë, se vazhdo në titra, i kam zito që në gjitha. Pa, si më tali shkë gjë? Ja, titra. Pra Rama u kërkon të atere njerëzve të qoheshin. Qohu e bëllë! Tani nuk u thot qohu. Tani thot që drejtoj u thot është mrekulli, thot. Ska e rësë një element për të qohar. Qaj, unë i kam arritur që të gjitha, ma dje, me punën e madhe që po bëj. Kotë nuk muhin edhe mua në një të shmim nga u këbeja, thot Rama me vete. Po pritet këtë titër se kam qipte, pasaj vazhdo me të rejat. Një Rama tani, një moment, Rama, vëmendje! Vëmendje njërës! Opa! Do të fitoj këtë kartë, e kështë e fjallë për 2009. Po, 2009 që ja futi liu me like. U bëkejq Rama. Nese më vazhdojmë, politika është tjetër gjë, pushtetit gjysor është tjetër gjë, administrata është tjetër gjë, po qështja është që ne politika, po ne nga tronë të gjitha gjerat, fut këtu gishtin, dorën, fut këtu pëllendën. Ha? Lajmi forte ishte aji djeshme, lajmi forte. Ke prokuroria. Prokuroria është institucion në qaj rëndësish. Prokuroria është institucion i akuzës. Prokuroria, aha, najsi si ti. Vërtet prokuroria, këtu jam mire. Vërtet prokuroria. Ndoshta asë njerë gjukata nuk jep masën që kërkon prokuroria. Por prokuroria është qelësi. Prokuroria vendos rendin e këtë band. Prokuroria vendos drejtsin. He talum shalom të ju. Por, e njëra anë edhe ndodhë. Në Shqipëri jetojmë, gjithë shkallon të ndodhi. Pra një prokuror, magistrant, si që quajnë ata, me përvoj me të tëra, dhe umbasin. Ja, proba, umbasin rrugës, umbasin në përzyra, gjera që ndodhin janë, si shikoni dhe juve, a marë mërë si veni dhe juve, si, janë gjera aksidente, këtu ndodhin probat, këtu shpërthen gërdici, këtu vidhet një koncesion, këtu bëhet një, apo gjera që ndodhin një proces administrativ, është i thjeshtë. Kër e kam përdorur unë këtë hulumtim, e ke parasysh hulumtim, kur ndodhë përshëmë një ngjarje, ta zemë që kanë ose tjeta dikujtë. Policia e shtetit nuk vind, nuk ka aftësi profesionalizëm, nuk e ka aftësi mentale të koptoj që policia e shtetit është për të parandaluar. Jo, se hajtë në pare, policia e shtetit është vetëm për të hardhur pasi ngjarja ka ndodhur, të bëjë proces verbali. Edhe bërë një proces verbal. Të dhenat, si ndodhin ngjarja, edhe shumurime, edhe teronit a kujtoni. Pra në këto kushte jemi, në këto kushte është qeveria. Po pse o budallin janë një masë e madhe shqiptarë që duan të qeverisin. Budallin janë, po pikërisht për këtë gjë, sepse është përgjegjësia është në nivellet 9-0. Pra bërë, multibullar, edhe asë njeri nuk do t'ja di, s'ka përgjegjës, më tha njeri mua dije. Zbeson të fare e që Shqipëria mund të behet. Si që po behet. Më thuaj të avoj një politikan që është dënuar.
Më thuaj njerë, edhe kështë marrë një ritëm të paparë, një ritëm të paparë, a ke pra zati ko punon dhe në administratë për të vjedhur, do t'i luaj fejmë ta! Mire kishtë, s'ka rast të pare, po që është jarës edhe ku ka rast nuk vend publike, rije rije në mirë, ku, sepse atë qesim, sa do shtë ti cop cop, atë qesim nuk eshte. Ha? Nuk do të besuar për shumë. Se mos është të shqiptarë, korupcion nëme, korupcion i mafri. Keni menduar në njëra, për, keni menduar në njërë, korupcion, korupcion, për. Tjetëri, njëri nga natyra mund të vjedi disa lekë, qëfar ka në plan për të arrimë. Po pasaj mund të fusi dhe inditrë. Juve mendoni sa ta mund të vjedi gjithkon, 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 pra e në pangopër. Ha? Pra nuk i futin asë njëri indjetro, indjetro, fa, bodhë, thotë, bërë, 2 milion euro bodhë i kam, jam në regullë. A bërë këto 2 milion shatë eurove, hetë keqën si për e pranojë more, hetë keqën në të mërë, 5.000 euro. 5.000 euro në vit janë të ardhërët besatare në Shqipëri, 5.000 euro në vit, pra diku 400 dolarëshim, këta la posi me 1 milion e euro. Këta njësi të kemë e më rastit asaj të prokurorit, ka numër provat në zyrë. Probleme. Shqyqy që ishin publikuar, pra tani ka ardhur koha, shqyqy që ishin publikuar në media, ka ardhur koha, që zhulloj prove që mbledh prokuroria në Republikën e Shqipërisë, pikë së pari ato do të kalojnë në kanale televizive, po në kanale televizive të majta dhe të djatha, jo vetëm në njerin, me qëllim që të ruhen atje, të jenë atje se si ditë që fa ndodhë. Dhe prokuroria në këtë ras është më transparente me çështjen, është më transparente me punën e saj ambicioze, është më transparente me palët që kërkon dënimi, është më transparente me gjykatën. Pra prokuroria duke i patur këto imazhe këtu edhe s'mund të shkojë fare në gjykatë. Kjo para siç ku ka seancën e ti thotë gjyqtari të referohu këtij linku, të kësaj të veje, referohu këtij linku të kësaj të veje. Por aman, në fund të fundit provat janë sigurta, nuk ka shans të humbasin sepse janë prova që pasapi ben publike, shtohen atje, e do t'ja dhejmë në qeshtje, edhe qeshtja x, tret, edhe prova pas prova si shtohen. Po kështu do jemi më komod, edhe prokurorët nuk do konsiderojnë mos i hamen. Hamen, prokurori, si një magistrat, si një njëri me nivelli më të lartë të intelektit në shoqëri, me metodat e ti dyshuse, etiketohet nga shoqëria, se kur është hamal. Si mund t'a quasht i hamal portesh një prokuror, me i thrisin me ndesyve. Një prokuror që arrin që përballet me lloj-lloj njerëzish, përballet me llumin e njerëzve, përballet me kërcënime, përballet me të tjerë, me kanosje. E kur vjen puna, gjysmë ankesë nuk kemi dëgjuar nga prokurori. Pra janë të motivuar, se më shumë se paga e tyre, sepse më shumë se jeta e tyre, atyre u vlen atë dhëll. Por në këtë janë element që juve keni pa aftësi mentale për t'i identifikuar, duke filluar nga qeveria dhe nga qytetarët. Rolin e prokurorit nuk mundeni ta zbehni fare. Qëllon që i humbin ndonjëherë, qëllon. Po qëllon pra, se si ti japësh ti 100 çështë ti japësh atij kapic, çfarë të bëj ai më përpara? Çfarë të bëj? Unë dy çështë kam këtu, s'po jap do du. Jo më të kem 100. Edhe ti më impresionin e kohës. Pa, shtojini ndonjë sekretare, ndonjë asistent, nëse prokuroria është grua, shtojini ndonjë asistent të pashëm, paketë si model frymëzimi, dhe ti më motivuar në punë. Jo e rini atë tipi të gjitha vetë. Një asistent e një zonjusht të bukur, trajnë, nësi ato që të mjafton të shikosh, ty të kap motivimi. Por nuk mund të dani gjyqta aji, prokurori me gjash dhoma me qashtet ashti, ti bëjt i gjitha dhej, qëfar të bëjmë për para aji? Qëfar të bëjmë? Ane jo një sekretare, po duhen 2-3, sekretare dhe sekretare, sepse ka dhe prokurore, që ka nevoj për një sekretar të mirë, një të këndë që ma tje, që i reguloj letrat ashtu se qa jo ka qenë. Po prapë, këto janë gjera që neve të këti shtim dërmen. Nuk mundem i vitëm të vim gjishtin ke prokurori e të agodasin. Ta janë njerëzit e vatër që e bëjnë të gjë. Kjo është e papranushme. Për para se ti të godasësh një fenomen, ti duhet të kuptosh përse burovi ajo. Nga se buron, kush janë shkaqet që humbën prova? Kush janë shkaqet? Ha, se do prokurori ti humbën prova? Do, asë një prokuror nuk do t'i humbën. Provat janë jeta e ti, provat janë pasqyra e ti në gjykatë. Prova është puna e ti, aftësia e ti janë provat. Si mund të humbim provat ashtu? Ja kusë vitot ja kusë. Po janë rethanat që të bëjnë që të humbësh provat. Janë rethanat që ti të bëjnë që kusë ke mende të bijesh nga për tortuari të të vesh këndër. Po që janë edhe pune provave? Se nga i bëjnë juve së klube e madhe, alarmantja. Në të kapni, dashin për brirësht të kapni. Për brirësht, e kuptoni? Dhe t'i kryoni kushte prokurorit, ta tila,
Që prokurori mos konsiderohet hamal për para sugjësyrit të qytetarve. Hamal konsiderohet, e shikoni humin prova. Ka vërte u masi prova prokurorit e mendoni apo e shkutot. E u në shka me, qa ka ngellu me pa i humbur ati? Qa ka ngellu me pa i humbur ati ose asaj? Qa nuk të i humbur asaj? Vete do një që personale ngele, se profesionale ka vajtu gjithë qka në hatit ka vajtu gjithë qka. Prandaj, duhet që ta një, kushe një pra Amon, Ramion, kushe një pra Amion edhe këta rotën dhe Ramion, të ndikojnë nga pak, se si të rrisin moralin e i prokurorit. Prokurorit nuk duhet të rrinë në këtë gjendje. Jo, kjo është gjendje papranushme. Prokurorit duhet të ketë moralin lartë, duhet të jetë motivuar, i frumëzuar, duhet të ketë një element atë në zyrë që ta bëjë punën me qepë, jo e linja atë jo e midis dosis. Edhe thoni për një punën, që shkë mua bejtë, mërë? Ka disa institucione publike, mërë zotërin, si që mund t'jetë porti dursit, që kanë edhe palesë në gjatë orarit punës, e këtek, bëjnë vrapa atje, bëjnë sërvitje, pra për të eqër stresit. Ka institucione publike që shkriuar një habitat goxha ambicios për punojësit e shtetit, për pagatorët të cilët marim 700 euro në muaj, dhe shpenzimet e tyre i kanë disa e më të larta se ato që marim, edhe promën disa për që nësi ka, pra ti do të kryosh kushtet, ajo është tjetër fenomen, po e thash pas se së mund të ripa e tenë. Kryoj një ambjent këndsh, një ambjent palestër, kryoj një ambjent ku e të qilot, kryoj një ambjent me staf, qare ka shteti të dy asistente për një prokuror, e po këshu e cëm puna pra, nuk munde tani të bëj prokurori punën e 16 prokurorve, edhe ju dhe të toni që umbi dosja, edhe të bëni dhe galat, e një të papar, bëni dhe galat atje. Ke parasë, shkidoni dhe taleni, ale ata njërë urithat ata të parlamentin, ata deputetet, ata e fusin qërës kota, ata nuk duke në pa vlerë fare. Asë gjithë nuk bëjnë ata, tilojnë dhe i bëjnë kresë këshetit, s'kanë qabe. Ashtu është kodi elektoral, i bëjnë kresë këshetit, s'kanë qabe. Ashtu është kodi elektoral. E zgjithë rama njëherë, e thotë do bëjnë deputet. E pritë ka jetë deputeti pasaj, që rama ka marrë nga rruga, që nuk një fetfare në publik, nuk një fetfare nga zhimi ti në shëqëri, prit pasaj që kjo deputet të vrasin mundshan e të kryi kushtet për prokurorin. E najsi si ti e! Qartë të temë, nuk kam qartë në gjëtë jetë. Unë e vera propozimin tim, nuk është pa i prokurorit që unë basin provat në zyrë, është pa i qeveris që ka humbur elementet e motivimit të prokurorve, pra ka humbur infrastrukturën të kryoj një ambjent në këndë shumë pune, të kryoj 2-3 asistente, të ketë një palestër atje, ku ata, ose mundësisht e një pishim, ku në 4 orë punë ata të zhyte njërë atje, të rajon kopa e të freskoj. Atere neve mund të kemi rezultatin real nga prokuroria, në këto kushte, se që ka kratë të ndisë, qeveria, prokurorin, në hamin, të rëndon, ke parasysh edhe robat të ndëgjuar, nuk i lajnë në lavatriqën, i lajnë me dorë, me sapunë, ako me përsërivin të pastër, ku t'ja ullin moralin e shtetit, përsërivin të pastër, dhe ndërkohë shteti nuk do t'ja dhe i fare, të paguaj, në që paguan tjere, pa aqë sa e paguan ti një hamal dursi, në portin e dursi, aqë paguaj të rë. E me rëve, me thirin në qikë mendis, ta vede njëra të se kam qepe, e? Eshte bukë, vdes, mo vdes, gjë sa një rë. Rama. Opa. Opa. E bukur, e? Vdes, jemi ne jetë, me artë, me Rama. Kë është e tjetëra e Ramin të kështë? E Rama, këtu! Vete me kosë, kosi të bari Rama, vete në minë brenda në galeri, në minatorit, atje gjohet se minator i matë Rama. Po që kur qëron peshk Rama, e kemi parë të video që qëron peshk, unë jam të pulsë të shëqërisja dhe. Po si tali shë Rama, po si tali shë? Ve? Êshtë personaj gjithë kjo, atletet i ka, i ka i ka atletet. Gjohë, pritë më një sekundë, kë është këtu mërë, bo. E bo! Qelu asistentim, operatore, ehe? Operatore. Operator, hajtë pra më bëmi qik t'i gjenjë. Gjo. E, bravo. Ajtë gjerë, do t'a vitoj këtë gardo. Ki që në të jore. Me dojë se i përcolon, por do këthejmi pas pak me një herë, do këthejmi, juve nda që rinjë nda qikni, pun për juve, por do flasin për Ministrinë e Energjitikës,
infrastrukturës, po. Ministria e Infrastrukturës mirë kërkon të bëhet një tender, dhe pasi tenderin e fiton ai që nuk ishte qef ministria të reanullon, jo, jo, s'kam lekun, ja, për. Shiteni pas pak, do t'a bëjmë, do t'a temi edhe këtë. Knaqin që një Ministre e Infrastrukturës, Ministre e Infrastrukturës. E, ju vejdini, 4 veprime ju duhe në jetë, në një sistem demokratik. Në jetën tuaj të përditshme, mos e harroni këto 4 veprime, sa më shumë ti përdorni, aq më të lirë do jeni me veten tuaj, aq më të kënaqur. Do filloni të qeshni, do filloni, unë ju siguroj do filloni të qeshni. Rapa do t'ju duket një pagator i rëndomt, në qoftë se juve bëni këto 4 veprime, 4 folje, 4 veprime, pjesëmarrje, reagim, presion, protest, kaq që duhet demokracia e së vet. Ditë të këndshme.